Këtë të diel, besimtarët ortodoks kujtojnë prerjen e kokës së Shën Joan Pagëzorit. Një nga krimet më të mëdha që pa bota quhet veprimi i prerjes së kokës së Shën Joan Pagëzorit. Një grua mëkatare e përdalë dhe e dhëur kërkoi nga mbreti Herod kokën e një njeriu të drejtë, dhe Herodi, që ishte mbret, sklav i grave dhe i dëfrimeve, urdhëroi ekzekutimin e shenjtorit. Kjo ditë jep disa mesazhe shumë të rëndësishme për të gjithë ata që duan të bëjnë një jetë të rregullt dhe të ndershme. Prandaj dhe Joan Pagëzori qorton të nashkur mbretin Herodin. Dhe sigurisht, a i për të me prej të ti e burgosa të të, por nuk ndalet të, sepse ti... Shën Joan Pagëzori pranoi të sakrifikoi për hir të së vërtetës. Në kohën e sotme, kush jeton me nder mund të tallet dhe të përçmohet. Por ja vlen ky lloj sakrifikimi i ndershëm më shumë se çdo lloj karriere pa ndershme. Mesazhi që morën sot të krishterët ortodoks është se shoqëria jonë ka nevojë për njerëz të ndershëm dhe të sinqertë. Jeta e vërtet nuk matet nga rritjet e mëdha, por nga ndershmëria.